Presidentin sërbis Aleksandar Vučić duke komentuar fotografinë publikuar në rrjetet sociale ku shihet ambasadori serb në Shtetet e Bashkuara të Amerikës Marko Djuric duke darkuar me udhëheqësin e grupit paramilitar serb që kreu sulmin terrorist në Kosovë, Milan Radojčić tha se ende s'ka kërkuar llogari nga Djurici kur, ku dhe pse takoi Radojčićin. Nuk e pyeta kur dhe pse, deklaroi shkurt presidenti serb, duke komentuar fotografin kontraverse të ambasadorit serb dhe organizatorit të sulmit terrorist të 24 shtatorit në fshatin Banjsk të Zveçanit, komune banuar me shumit serbe në pjesën veriore të Kosovës, i cili ndodhet në listën e zezë të SBA-s për krim të organizuar dhe korrupsion. Fotografia e Djuric, i cili pritet të bëhet kryeministri i ardhshëm i Serbisë, në shoqërinë e kryekriminalit të kërkuar nga Agjencia Ndërkombëtare Policisë Kriminale Interpol u publikua gjithandej rrjeteve sociale gjatë ditës së diel, duke shkaktuar reagime të forta në Kosovë dhe në Serbi. Ende nuk është bërë ditur se në çfarë periudhe është shkrepur fotografia në fjalë. Ishin kryetari listës serbe, forca më e madhe politike e serbëve të Kosovës, pranoi publikisht përgjegjësinë për organizimin dhe pjesëmarrjen në sulmin e 24 shtatorit. Megjithatë, ai dhe të tjerë që janë përgjegjës për terrorizmin e vitit kaluar në territorin kosovar, lëvizin lirshëm dhe nuk janë thirrur ende nga organet e drejtësisë në Serbi të japin përgjegjësi.